Organizata për sigurinë e bashkëpunim në Europë deklaroi se disa prej antarëve të saj të misionit special të monitorimit janë arrestuar në Donjetsk dhe Luhansk, në Ukrainën lindore. Në një deklaratë të bërë këtë të diel, OSBE njoftoi se po punohet për të mundësuar lirimin e tyre sa më parë të jetë e mundur. Në një deklaratë të postuar në Twitter, OSBE thotë se është jashtëzakonisht e shqetësuar që një numër antarës të misionit kombëtar janë privuar nga liria. Misioni special i monitorimit i njohur ndryshe si SMM është një vizion civil i paramatosur i OSBE-s, i cili ka për detyrë të vëzhgojë dhe raportojë mbi zonat e konfliktit. Misioni u vendos në Ukrainë që nga viti 2014 me kërkesë të qeverisë të Kievit pas aneksimit të Krimes nga Rusia dhe shpërthimit të konfliktit në rajonin e Donbasit. Por më 31 mars mandati i SMM-s në Ukrainë skadoi pasi Rusia, e cila është një nga 50 shtetet pjesëmarrëse të OSBE-s, bllokoi zgjatjen e tij. Misioni special i monitorimit ka operuar me një kapacitet administrativ në Ukrainë për të garantuar sigurinë e stafit të tij që nga 1 prilli, por OSBE-ja ka vazhduar të raportojë për shkeljet e ligjit ndërkombëtar nga forcat ruse.